Усілись каналізіми дурис, ніс контролю на такі суб'єкти, що фурнізовані ото піжем, подят сегменти другор, урай джолес, фушкруй, дей на шияк. Крупий таск форс, застав і репарти шияк, пран укадос, кан філуар мандіси на солом контролин на зону нема мінасит, марикай де фуша сопрезас. Подяси репарти то шиякут, і водочи, шпрець акціони про башкот ми інспекторіати на штрує нга фушкруя, дей на депо на фурнізимит шияк. Контроли кан філуар нга урай джолес, дей на депо на шиякут, депо на шидорет. Është kryesisht ke subjektet private për shpërdorimin e ujit pishëm dhe lidhjet e paligjshme. Kontrolli në gjithë zonën që mbulon sektorin e Shiakut po e kryen njësia Task Force e UKD-s bashkë me stafin e sektorit Shiakut. Me rritjen e temperaturave gjatësinë së verës rritet ndjeshëm edhe konsumi i ujit të pishëm. Për këtë arsye, ushqyes kanalizime Durrës kanë nisur këtë kontroll për të verifikuar të gjitha pikat e lidhjes dhe ndëshkimin e paligjshmërisë në rast të konstatimit tek subjektet që furnizohen me ujë nga burimi i fushkrujes. Bizneset janë konsumatorët më të mëdhenj të ujit të pishëm dhe shpesh gjatë aksioneve të UKD-s janë konstatuar lidhje të paligjshme si dhe mospagim i rregullt i faturave të ujit të pishëm.